Ai lule lule, ai lule lule, ai lule lule, ma ce mace. Eu per tine mera pace. Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot në një gotë roze. Edhe pse kanë kaluar shumë vite, ende hitet të viteve 80-90 këndohen dhe në ditët e sotme. Nëse do dalim në një klub ose në një live në kryeqytet, do dëgjojmë sigurisht një pjesë të mirë të kohës, hite shqiptare, nostalgjia, këngë të cilat kanë hyrë në fonotekën e art të muzikës shqiptare. Dhe sot do të flasim për nostalgjinë e atyre viteve. Kam kënaqësinë të kem në studio Keli Guga. Faleminderit, mirë se erdhe. Keli, është hera jote e parë dhe më ke shkëlqyer sy se kisha vite pa të parë. Faleminderit, por kënaqësi është ime gjithmonë. Është kënaqësi. Landi Kademi që s'është për herë të parë këtu. Faleminderit që jemi me mua sërish në një gotë roze. Faleminderit. Ndërkohë kemi Teuta Dupin. Tea, faleminderit që jemi me mua. Ti e dashuron muzikën shqiptare dhe nuk ka këngë shqiptare që ti nuk e di. Ma aq sa kujtojmë, më mbaj mend dhe përpiqemi. Është gjithë rinia jonë. Gjithë rinia jo. Ndërkohë jam me Alban Kamenisën, një familje artistësh. Alban, mirë se erdhe për herë të parë në një gotë roze live, sepse të kemi patur me video këtu për motrën tënde Vikenën, të cilën gjerasin që ta përshëndes Vikena, nëse na ndjek, përshëndetje. Jemi me tët vlla. Mirë se erdhe. Sigurisht edhe mua, siç e them më përpara, më shkëlqyen syt kur pash mesazhin tënd. Atëherë do të flasim për faleminderit shumë, do jesh sërish me mua në një gotë roze, nuk do jetë kjo hera e parë dhe e vetme. Do të flasim për muzikën e viteve 80-90. Keli, i mban mend hitet e atyre viteve? Shiko, të thuash që i mbaj mend të gjitha, nuk i mbaj mend. Ne kemi qenë atëherë në kohën e liceut, më sa mbaj mend. Edhe po të vesh re, le që ti e di mirë se ke qenë, më thënë, ju të motër e di shumë mirë dhe ne kemi qenë pjesë e familjes tuaj në ato vite ku dëgjoni muzikë mirë, mblidheshim në ato mbasditet. Po, unë e mbaj më tepër mend si edhe e përcaktoj si një periudhë mirë, sepse ne ishim akoma atëherë në kohën e muzikës mirë, poezisë, edhe gjithë pjesë të tjera. Dhe ne unë mbaj mend që ne kemi qenë brez akoma me libra. Ndërkohë ju dëgjonit muzikë shqiptare dhe muzikën e huaj, të gjithë ju e dëgjonit fsheta, se jemi pak atë shumë në të njëjtën moshë. Unë jam pak më e vogël, e ta themi këtë. Edhe unë pak më e vogël. Duhet të thënë kjo gjë. Po, edhe unë i vogël jam, tamam për të thënë që e kam ndjekur dhe kam qenë fanatik i asaj. Unë kam qenë për të, duke pas parasysh që unë kam dalë herët, domethënë nga Shqipëria, domethënë para 90-s, ka qenë 87-a, 88-a. Edhe aty ka qenë kontakt i parë me këto kasetat e me muzikë botërore. Unë atëherë kam qenë tifoz i Kenny G's, biles ai ka qenë, le të themi, ai promotori që unë ndisha dhe prandaj u futa edhe në rrugën e saksofonit. Më thënë, ndikoj në karirën tënde muzikore. Pa tjetër. Landi, e mban mend hitin tëndë adoleshensës, hit që e këti gjuar? Për mua, në atë kohë, këngëtari mi preferuar ka qenë, faktikisht edhe mbetet është Michael Bolton. Me kam pas për zemrën, when a man loves a woman. E kam dëgjuar shpesh edhe nga Voice of America. Ka qena e valet e radis, ku shpesh e unë tentoja të tajgjera të valet, dhe më tënë, sepse ja transmiton të para pak lajmeve qëndrore, transmiton të muzikë të mirë, edhe unë me zirë prisja atë moment. Po hitet shqiptare, cila ka qenë një këngë që në atë kohë ishte bërë lekmotivi ditës tënde? Mam ka pëlqyer këngë ati nuk më tradhëton e... Alma Bektashit me Sandor Gjokën në festival. Në festival. Tea, një hit të ndin në vitet 80-90, që këti gjuar masivisht dhe thua që kjo është kënga që... Natë në kohën ti me në vitet 80-90, baj mund që kur vinim në tren në Abone, këndonim shpesh Hotel California edhe një shok i joni, thosht e kur të bëj 30 vjeç, do të bëj në Kaliforni ditë lindjen. Por ne qeshtim se në atë kohë si shenë hapa koma rrugët e këto. Po një këngë shqiptare që e kujton? Shiko, këngë shqiptare ka pas shumë se ato kanë qënë festivalet e vetme që transmitoheshin në atë kohë. Festivali Radio Televizionit Shqiptar, ka qënë festivali Pranverës, Verës, që ishin këto. Dhe këto ishin këngët të cilat
gjithmonë duke shenë se ishin njëra më e bukur se tjetra, im sonim, i këndonim, kishim këngëtar të zemrës, Parashevisi, Maku, Motrat Libohova, e shumë të tjerë. Po, e mbaj mend Dorin Tërshana, Shërit Merdani. Pres para ka dalë stadium 18, se sot më kujtohet në një ndeshje voleybolli, e dërishte Irma kështu nga dora dhe Randa ato faqet e kuqe nuk dilte, se kishte shumë njerëz në Pallat Sportit, në Durrës. Toni Tërshana ka qenë këngëtar shumë i mirë me Frajt e Laze. Një plejadë artistësh të mrekullueshëm që kemi për fat të mirë, ne kemi fatin t'i ndjekim dhe sot në për koncertet cilat i kemi organizuar këtu në kryeqytet. Alban, themi pak tek adoleshenca, muzika që ty të ka shënuar jetën tënde. Unë nuk do ndaloj vetëm kjo adoleshenca, po do ndaloja më përpara se adoleshenca. Të ndaloj. Bëhet fjalë se i mat dhe sot e kësaj dite ka një fonotek shumë të gjerë, të disjeve, duke qenë kanë qenë 33 gjiro. Ato me shirit që kishim në Radio Tirana? Jo, kanë qenë plaka gramafoni që i thoshtë në dikur. A, plaka gramafoni, po. I matë mbante një, edhe ka akoma sot e kësaj ditat, që është funksionale. Mund t'jenë, pa egzagerim, mund t'jenë bi 300, bi 400 gjiradisje, plaka gramafoni në shpinë tonë. Kam qenë foshnje, të ma këtë reguari me mëse arroj sa të vdes, që isha shumë në vrikë, qaja shumë. E vetë me gjithë që edhe sot e kësaj dite, ka ngellur si sinjali familjes tonë, ka qenë liqeni mjelmave, vdekja e mjelmës. Që sot ne kemi këshu si sinjali, të më dhëmë, fishkëllejmë poshtë, të më dhëmë me këtë sinjali që jam unë. Këshu e kishtë e imatë edhe si sinjali atë. Pasaj dalim ke vitet e 10, që edhe këtë nuk e arroj, një miku baba e tim ka qenë ambasadori a shtetit i kur, dhe e merë në telefon të imatë dhe të digjoj një këngë të bukur, dhe ka digjoj në telefon Kelly Whisper nga George Michael. George Michael, po. Unë e digjoja ke telefoni paraleli koridorit, se në atë kohë mbanim dy telefona, një për komshit, një për vete. Sa ti fusim komshit, një për shishim ke koridori, edhe e digjoja ke telefoni paralel. Ajo ka qenë që më është ngulitur në kohë, kurse do ndaloja ke muzika shqiptare, mua që më kanë gjerë në mëndi, që kur kam që fmi dhe me zi prisje të digjoja atë këngë, në më dhënë, se hapeshe televizioni atëre në atë kohë mbaj mëndë në orën 6 për në qerek, rishim një gjoshim qerek, ori sinjali që bënde pip, dhe sa filon të sigla e televizioni shqiptar që, dhe më përqende, ajo Chelsea Gonçe Dashuria. Chelsea Gonçe Dashuria. Ajo më kanë gjelur në mëndje. Duhet mos gaboj, Nertila Koka. Nertila Koka. Me këka shonë Mikeli Alani. Me Gzim Qelën. Gzim Qelën. Me Gzim Qelën. Në atë kohë vitet e 10, e vetëme radio që transmiton të muzikë, ishte Radio Tirana. Unë e mbaj mend vetën të vogën në plajsh, të kiliria, në përqadra, në prato kabinat, ku të rinë dashuroheshin me njëri tjetrin, digjonim tek tuk ndo një këngë dhe slave, mos gaboj, do një herë ndo një këngë italiane. Por, se ka ndikuar në ato vite muzika e huaj në formimin tuaj si artist sot? Shika, ne vim me të gjithë në një shkollë klasike, përgjithsisht. Dhe ne nuk është punët se kemi, ne kemi pasur muzikë kombëtare. Kurse muzika në tërë kombëtare, pa tjetër ka qenë, ne kemi qenë, dhe më thënë, thjesht transportues. Qoftë edhe për modë, qoftë edhe për arsye tjera, qoftë për informacion, qoftë për dëshirë, edhe të gjithë ndonjë të artë kemi të transportuar, edhe të them që ka ndikuar muzika e lehtë, nuk e them dot për natë kohë, se do ishte, në më thëmë, nuk e... Sa remë, ka ndikuar? Qiko, ka ndikuar, ka qenë tradit, edhe është në memorje njërzore, se thua që ka ndikuar, nuk pëndoj që... Të ka e që bëj unë, ose të muzika që unë kam pëlqyër. E dipse po e bëj të pyet e Kelly, ju jeni muzikant përveç të utës, të gjithë jeni muzikant. Po bëj këtë pyetje sepse sa janë ndikuar këngëtarët ose kompozitorët shqiptar, përsa i përket një festivali i cili ka bërë jehonë në të gjithë edhe në Amerikët. Festivali këngëtar, gjithmonë i festivali jonë, do më thëmë që organizohet nga RTSH, ka qenë gjithmonë me dëshirën për të qenë një imitus në formë minimaliste. Në thonjë za, do më thëmë. Sigurisht, sepse po të flasësh për San Remo, në San Remo është që vetëm e festival që ka mbajtë raporte tradicionale. Dhe edhe sot e kësaj ditë e vërtëm gjerë dhe ka me një festival në gjithë Italia është dëshurume plus edhe memoria kolektive që gëzëm në sot. Se është me memori, gjithë shka, nuk mund tjetë gjyshi, babaj, fëmija, etjere, kanë ndikimet e njëri tjetërit, edhe sot e gjithë kanë, edhe më të rrisë, sa ne, kanë në memori e në vetë. A, guptoj, Landi, si e me ndonë? Unë mendoj pak
pak ndryshe nga Kelly, sepse nëse referohemi Sanremos, Sanremo vet e cila është një prodhim i Rajt, pa tjetër, dhe ku flasim për Italinë, duhet mendojmë që Italia ka kaq shumë artist, kaq shumë kompozitor, ndër vite, sa ata nuk e kanë futur frymën e amerikanizimit në Sanremo. Ka pasur elemente saktuar për ta tentuar, se do mos të 5 vitet e fundit të rinë flas, e kanë futur masivisht këtë frymë. Ndërsa tek Radio Televizionin Shqiptar, sa po këngët filluan të lançohen pra për t'ju dhënë e drejta për t'u deputuar në festivalin evropian, mbani me këngën e Ruslanës, që mori çmimat në 2004, nuk e mbaj. Ka shumë vite, po ka shumë 2004. Vite. Imagjinoni çfarë ndodhte në festivalin ton, pra që të bënim një copy paste. Me bitin e saj. Me bitin e saj. Dhe kishte një ndikim të jashtëzakonshëm. Ka pas vetëm disa, le të themi, artist stoik që nuk u ndikuan nga rrymat e festivalit evropian. Sa ne flasim për artistët e asaj kohe, nostalgjia. Absolutisht. Për kë flasim? Mund të themi disa emra? Po patjetër që mund të flasim. Mund të flasim për Aleksandër Gjokun, nuk e di. Mm-hmm. Mund të flasim për Aurela Gaçën. Mm-hmm. Dhe diku, nuk e di tjetër pastaj nga këta të vjetrit pastaj. Kan qenë më tepër, çiko. Kjo kanë qenë organizacionet ato që kanë pas bërë dallimin. Domethënë kur janë ndërtuar organizacione, gjithmonë kanë pas një model të vetë mbi të cilët janë zhvilluar. Stisja fillonte nga kompozitori. Domethënë unë nuk Alban, po, patjetër. Unë çfarë tha kolegu im dhe miku im Keli, gjithashtu dhe Landi, që zonjë një respekt jashtëzakonisht veçantë për këto të dy, se kam vite që njihem me ta. Dhe kam vitem që nuk shihem me ta, për arsye se na kanë ndarë, unë jetoj në Durrës, tash nuk jetoj në Tiranë, për një kohë shumë gjatë. Po doja të dile ke kjo. Me sa për mendimin tim, aq sa arrit të gjykoj unë këtë që jemi në këtë temë, kemi pasur muzikantë mrekullueshëm. Duke përmendur Shpëtim Saraçi, Gjergj Leka, që kanë qenë muzikantë të orkestrës. Vazhdon të ruaj ende traditën. Ruaj akoma traditën. Kemi pasur Edison Nixon, është ky tjetër që ka ikur në Amerikë, nuk më kujtohet emri, tash Xheku, që i binte baterisë. Xheku e ka pa. Ka qenë muzikantë të mirë. Por gjithmonë ka qenë një kornizë për sa i përket orkestrimeve të gjitha këngëve në për festivale. Unë kam përshtypjen, mbaj mend që në 96 bëhet një koncert në Shesh, erdhi për herë të parë Gigi D'Alessio dhe Mario Merola. Po, e mbaj mend. Një koncert fantastik. Aty unë kam përshtypjen që filloi të shpërthente dhe të lulzonte ajo mënyra e ndryshimit të orkestrimeve përsa i përket këngëve të festivalit. Mm-hmm. Pse? Se pan një frym që erdhi. Italia për mua, Italia është vendi numër një përsa i përket orkestracioneve. Orkestrimet që bëjnë Itali, për mua janë më të mirat. Ndërkohë ti thua që dhe Italia është mban vendin e parë përsa i përket ndikimit që ka patur tek kompozitorët, tek orkestrusit e këngëve tona. Ka qenë vetëm stacion që shikonin edhe më përpara. Arrinim bënim ato kanonqet atyre për të parë Rai Uno, për të parë Sanremo këto. Por kjo them, fillimi ka qenë kur erdhi Albano, që me sa muzikantë që mbaj mend ka qenë një që i binte basit aty po, aty festi, koncerti i madh që bëri në stadium Albano me Romina Power. Edhe kanë qenë koncert live, nuk ishte me superpozim, ishin të gjithë instrumentat live. Mm-hmm. Aty them që ne filluam të shpërthenim pastaj dhe të bënim. Pse? Se nuk është se s'kishim instrumentistë aftë. Po ishte një kornizë, domethënë që ose ka qenë dikush që thoshte që kjo do bëhet kështu dhe kjo do bëhet. Nuk kila, atëherë filloi dora e lirë e muzikantëve që filluan pastaj të punonin me orkestracione, Shpëtim Saraçi, Martilian Kapedani, që filluan të jepnin të tjera ngjyra, të tjera dhe arritëm sot ku jemi këtu. Qartë. Humbi për një farë kohë se filloi superpozimi, se u shpërndan, u hapën kufit, njëri ku jashtë, tjetri kështu, edhe pastaj filloi prap live-i. Akademia e Arteve ka nxjerr instrumentistë shumë të mirë dhe po vazhdon të nxjerr instrumentistë të mirë. Janë në të njëjtat nivele instrumentistët që po nxjerr Akademia e Arteve sot? Jo, edhe un jam dakord me Kelin. Nuk po flas, un po flas Akademia e Arteve po nxjerr instrumentistë të mirë për aq sa i afrohen ajo si shkollë. Në çfarë zhani se duhet ndalemi? Në çfarë zhani po nxjerr Akademia? Flas muzikant, thjesht klasik. Muzikant, okay, klasik, dakor. Ta muzikë klasike. Klasike, po po flasim është... domethënë se ndahen profilet, flasim për klasikë. Jo, duhet të dal këtu tash, për të thënë se do ta çoj deri në fund. Duke dalë nga banka e shkollës që njeh notën, njeh harmoninë, e ke më të thjesht për të bërë atë që do të bësh.
Këtu jemi është më ndryshe ai që mbaron shkollën dhe më ndryshe ai që është autodidakt. Jam shumë dakord se pak në këtë muzikë. Jo, unë për veten time e kam gati 50% punë që kam bërë, kam bërë autodidakt, nuk e kam bërë nëpërmjet shkollës. Muzikantët jo të dalin nga shkollat, na kanë ndëruar me të vërtetën. Jam dakord. Edhe unë jam vetë në kontakt me njerëz të student akademisë, liceut etj. Etj. Dhe i shoh për shkakun kur organizojnë festivale. Ata që janë më të aftë, dhe të, ata që janë më të përshtatshëm, të përshtaten me kohën dhe muzikën e kohës, janë pikërisht kështu që kanë dalë nga auditori i kanë prek tregun, kanë prek rrugën e tjerë të tjerë. Gjithashtu e di shumë mirë që unë kam 50% unë kam autodidakt, e di shumë mirë domethënë që. Dhe çdo gjë e kam mësuar domethënë kam ngjuar nga ti ngjelesh artistë. Jo, mirë është të dalin nga auditori i Akademisë së Arteve, është shumë mirë, por kur ka dhe kështu, pse jo? Është një oponencë vogël. Një oponencë vogël me Albanin. Mua vet e kam të përjetuar këtë që kur bë Voice-i në Voice of Albania për disa vitesh, prurjet më efikase ishin prurjet autodidakte. Dhe nga Kosova, me një super informacion, të gjitha ata që kërkonin dhe mos harroi, ishin 17-18-19 vjeçar që ndonjëherë na vinin me shpatullë për muri për sa i përket informacionit, sepse edhe studionin, por edhe kishin informacion bagazh, kurse këta të akademisë në Thojza ishin shumë në gjumë. Dini vetëm ato 2-3 vepra caktuara dhe i thojan, me këto do bësh progres në jetë, me kaq informacion, sepse shikoj tjetrin çfarë po bën. Mua bën shumë habi. Unë po flas, jam shumë dakord. Unë po flas edhe për atë brez që ka qenë më përpara, brezin jon. Ka nxjerr muzikant shumë të mirë. Po sigurisht, është ai muzikant. Ka dalë Rix Kraj, ka dalë Tony, ka histori tjetër po. Teuta, ti i këndon? Ne të shohim për herë në përjetet sociale, të shikojmë nëpër festa të ndryshme. Këndon gjithmonë këngë shqiptare. Ndonjëherë ja merr mikrofonin edhe këngëtarit dhe thua, "Dua të këndoj me ty." Kjo dashuri e madhe është ka të bëjë me mënyrën se si e keni jetuar adoleshencën tuaj, rinin tuaj dhe ka humbur ajo kënaqësi? Po, personalisht dashurinë për muzikën e kam pasë vogël dhe kam qenë, e kam thënë vërtet, kam qenë në shtëpi pionerit. E mora avash rrugën për këngëtare, isha pjesë e korit e konkurseve të ndryshme që bënte shkolla. Po si në atë kohë që prindrit nuk donin, se mendonin ose ekonomiste ose juriste me këto bën hajër, mbaron ke një punë sigurt, se ka qenë kohë tjetër nuk mendonte kush që do bëheshin kështu. Këngëtare çfarë do bësh? Këngëtarët nuk janë si sot që bëjnë dy këngë dhe e dinë që do fitojnë lek. Këngëtarët në atë kohë kanë qenë pasionant. Nuk kishte këngëtar të rastësishëm. Këndonin live. Kishin zëra shumë të mirë, pastaj tekstet, muzika varesh nga tjetër kush, ama këngën e qanin. Nëse do të zgjidhet në një mbrëmje të dëgjoje këngë aktuale që sapo kanë dalë nga këngëtar shumë të mirë shqiptar, se kemi këngëtar shumë të mirë, patjetër, ka dhe këngë. Apo nostalgjin, këto zgjidhja. Shiko, mendoj që nostalgjia nuk është vetëm për ne, këtu në Shqipëri dhe për brezin ton. Në të gjithë botën, po të shofësh, rikthejnë remix këngët e vjetra. Unë mendoj që nuk kam mësi këngët që bëheshin dikur. Teksti, po të dëgjosh të gjitha tekstet e këngëve të atërshme, kanë kuptim, janë dhe të bukura, edhe i kanë kënduar dhe dashurisë shumë bukur. Kanë qënë të hareshme. Më kujtove pak më parë, se tani u bënd dhe vite dhe unë i kësha humbur, kam rapuar studente, s'kisha lekë për të dale dhe për të ngrënë diçka me shoqje dhe kam bler kasetën e Modern Talking për shembull. Urdha. Sepse unë kisha kisha një dashuri të madhe, po unë jetoja me muzikë. Unë mbaj mend që mbarova fakultetin, edhe sa ishte ajo koha që do gjeja punë dhe i vetmi shërimi im por mos më rënë në depresion ishte muzika. Dëgjoja gjithkohon via kasetën të ndryshme, të huaja edhe shqiptarët. Prandaj dhe i di. Pastaj kanë qenë Në rinin time ka qenë i vetmi ushqim shpirtëror. Festivale. I vetmi ushqim shpirtëror. Është vërtet ka qenë muzika, po kanë qenë dhe të bukura, do të thotë. Nuk është, jo, unë nuk mendoj që na e kanë imponu, e bëm se s'kishim çfarë bëni. Jo, jo, ja rrozit shpjegoj diçka. Sepse me kohën që erdhi, nëse do ishte një gjë që ishte me zor dhe nuk do na pëlqente, nuk do t'i ktheheshim. Po e vërteta është, mbaj mend kur ka bërë doktor Flori me Aurelën e ka bërë doktor Flori këngën që isha unë në klab. O ti DJ pse se vën këngën shqipe, se ishin gjithë këngët e huaja që vjeshin në përdisto. Si jo. Nuk e di, s'po më vjen titullin, kënga. Nëse regjia Çana ke, Çana ke, Çana ke, Çana ke, kënga e doktor Florit, Çana ke.
Në të tre vetë. Çanake, po po, është kënga e Doktor Flor. Nuk e ka titullin Çanake, ka një emër tjetër. Është pikërisht Farnake. Un jam garant nuk është kjo. Do ta nuk është kjo. Do ta gjej. Titulli i këngës. U afrova te DJ-i dhe i thash po pse o robi zoti këngë shipe se ve ça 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 ça. Çanake, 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 Çanake. E kupton dhe ky bënte thirrje dhe un di që DJ-i të njohun ato kohë, po përmendim emra, nuk planonin ti vinin. Këngët shqipe në përklabe, që sot i vën me shumë dashuri dhe kërcejnë dhe vetë. Por në atë kohë, Flori prandaj e bëri këngën. Sepse tha, do vi koha që ju do t'i ktheheni këngën shqiptare. E gjeta, është originale. Jo, originale jo, është Aurela. Originale është këngë e Flori Bumajesit, ndërkohë, duke derisa ta gjejmë. Do ta gjejmë, Lani, do ta gjejmë, ne do kalojmë në publicitet. Derisa ta gjejmë këngën, do të kthehemi më një herë në Bot Roza. Jemi rikthyer në një gotë roze, ne googluam dhe sigurisht që kënga ishte e kompozuar nga Doktor Flori, titullohet Çanake, Çanake. Kështu që rini të qetë e gjetëm, tashmë kemi internetin edhe... Fitova, okej. Do më jep një kafe, pasi të mbaroj emisionin. Ndërkohë, para pakosh, mika jonë Kozeta Kurti ka organizuar një koncert për yjet të cilët i mungojnë shumë Shqipëris, na mungon zëri i tyre, yjet që kanë kënduar dikur me një pasion shumë të madh dhe na kanë bërë të ndërojmë, të dashurojmë, ndërkohë kanë ardhur në një version pak më modern nga Yjet në tokë. Do ta ndjekim këtë material, do rikthehemi në një gotë roze. Artisti me gëzimin të ndjetot, dhe këtë prejtim e trajtën e vërteta, dhe këtë prejtim t'i vetën e shikot. Dhe jesh artisti jetë gjëve bukur, me vetën të ndjetot. Kozeta, në memorje të gjithë këngëtarve që i mungojnë shumë Shqipërisë, këngë që kanë hyrë në fonotekën e artit shqiptare, ke risjell gjithmonë gjëra të bukura. Ti shpresoj që ky të jetë fillimi i një cikli të ri, sepse janë 15 këngë të përzgjedhura nga 15 artistë që nuk jetojnë, ndërkohë ne kemi shumë e shumë të tjerë, shpresoj të kemi një edicion të dytë, të tretë për të kujtuar të gjithë. Nga veprimja profesionale si gazetare, kam menduar që nuk ka të tashme dhe të ardhme nëse ne nuk dim se nga vim. Gerard, koncerti fillon me këngën e të madhit Sherif Merdani, babaj tënd. Unë e dëgjova performancën tënde, dy fjalë për emocionet për para spektaklit. Për mua është një emocion, besoj, i dyfisht ose më tepër se sa interpretuesit e tjerë, pasi përfaqësoi dhe vitë rikujtoi krimtarinë dhe muzikën e babait tim. E çuditshme ndoshta, por është hera e parë që e këndoj. Nuk e kam kënduar kurrë, nuk kam guxuar kurrë të këndoj këngë të tij dhe shpresoj shumë që të bëj një performancë dinjitoze, pasi dhe presioni për mua është pak më i madh duke qenë se profesor një familjar. Nëse jeta jote do të ishte një këngë, cila këngë do të ishte? Një këngë Anita Takes. Një këngë Anita Takes, ti lëzë qesh me mua si një fëmijë. Çka këngë do interpretosh sot? Djaloshin dhe shiun. Këngë shumë e bukur, këngë shumë një rrymë që nuk u zhvillu dot në Shqipëri, faktikisht. Kështu që kam shumë kënaqësi dhe nderë me interpretuat këngë. Aba Zusi, zdashurova kur në këtë botë. A i meriton të lojë zdojë respekti. Legenda se i nuk kanë varë, janë gjithmonë në mëndet tona. Në mëndet tona.
mua është shumë shumë privilegj të këndoj këngët e kujtimit, sepse unë i kam dëgjuar këngët e kujtimit. Ai ka qenë me të vërtetë një artist në llojin e vet i veçantë. Unë e kam admiruar sepse kam pasur kënaqësinë dhe fatin ta njoh, të bisedoj, pi kafe me të, edhe sot që po kujtoj një nga këngët e tij të bukura, më jep një ndjesi të jashtëzakonshme. Për mua është një këngë shumë e rëndësishme, edhe pse jam shumë i ri, është një këngë që është më e bukur e muzikës shqiptare për mua, është e preferuar, e kam dëgjuar që fëmijë nga i matë, edhe është një këngë që më ka shoqëruar gjithë jetës time dhe jam shumë i lumtur ta këndoj dhe të kem zërin e mjeshtrit të madh. Ardhur të dëgjoj, ti performon këngën e babait tënd, nuk është hera e parë që këndon këngën e Gentit, por është hera e parë që këndoj këtë këngë në një skenë të tillë dhe ka qenë nga këngët e mia të preferuara për të kënduar, kështu që jam shumë excited dhe lumtur që kam mundësi ta performoj për ju. Ke emocione? Më së shumti kam kur këndoj këngët e babait, kur këndoj këngët e mia fare, kurse ajo është një lloj përgjegjësie tjetër, po edhe një lloj kënaqësie tjetër normalisht. Suksese shpër. Faleminderit. Ke emocione, ke përgjegjësi? Përgjegjësi po, emocione jo shumë, po përgjegjësi po, sepse Tonin Doshana ka qenë një nga vokalet më të mirë shqiptarë. Nuk e di, nuk besoj që ka ardhur një vokal tjetër më i mirë se ai deri tani, sidomos shkodra. Gerta, këndon një këngë të tërmetit të skenës shqiptare, Anita Pitri. Si ndjesh, dua pak ndjesitë para koncertit. Shumë emocion të këndosh këngë të një këngëtare shumë të madhe. Unë në fakt këngët e Anita Pitrit i kam dëgjuar nga IMM. Ajo mi këndonte shpesh edhe mi ka injektuar, mi ka futur kështu në gjak. Plus që është nga Vlora, edhe unë jam nga Vlora, edhe kjo është domethënë një kënaqësi edhe më e madhe. Angela Peristeri pasi bën namin në tregun muzikor shqiptar me hite, mos themi javë pas jave, tashmë këndon një këngë të Nexhmie Pagarushës me falat Busqeshje. Si ndjehesh? Shumë e nderuar, shumë e privilegjuar që këndon një këngë të Nexhmies. Si gjithmonë është një këngë që e kam gjetur vetë, më ka pëlqyer shumë dhe shpresoj që t'i pëlqejë publikut. Redi me biciklete erdhe nga Tirana e Re? Biciklete e Frankos. I do këndosh bicikletën? Biciklete i ka qenë një këngë të mia. Ndjesia e asaj këngë është gjithmonë e freskët. Asnjë nuk mërdhiet si këngë dhe është këngë aktuale. Po çudi. Çfarë do kujtosh? Ti ke kuar edhe veten. E kam kënduar edhe vet, po ti po këndon këngën e Frankos dhe ti. Gjenerata e re bie dakord me faktin që sot jo se nuk ka muzikë të bukur, por ka shumë muzikë, ka shumë prurje dhe ndoshta nuk është koha fizike për të identifikuar të gjitha këngët. Ata, unë jam shumë e sigurt që do të ëndërronin dhe kishin në repertorin e tyre një këngë si këto që do të këndojnë si covera. Një buqet e mrekullueshme këngës shqiptare. Keli? Shiko, kjo është nga to rastet që unë ndej vetën mi që kam jetuar edhe në atë kohë, kam kapur një pjesë që jetoj edhe sot.
Edhe jam i parimit që në rast se ti nuk e njef historin, nuk mund të bësh dot histori. Dhe kjo është fakt. Po, një gjë tjetër që më intrigon dhe që pa shpreh emocionin dhe falënderimin për Kozetën që vazhdon të sillë akoma gjëra të mira dhe është njeriu promotor për sa i përket muzikës shqiptare. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, patjetër, po unë them që nuk e di pse kemi pas një sens paragjykues për muzikën shqiptare. Edhe kur i rikthehemi prap tani, ose është një mënyrë e re se si vin, ose nuk e di çfarë ndodh në memorin tonë që emocionohemi të gjithë. Nuk e di, e keni vënë re, e kujtoj, domethënë që gjithmonë jemi munduar që në këto këngë të gjejmë nga i kleçk kur dilim për herë të parë, plas në ambient artistësh, ha? Që po diskutohet apo kjo si ishte e mirë, ajo si ishte e mirë, emotivi mirë, po detaj këtu nuk shkoi, domethënë gjithmonë ka qenë përveç asaj të rëndë ka pas një sens paradigjikus. Çfarë ka patur të veçanta këto këngë? Melodinë. Ha? Melodinë. Fishkëllën, ha? Po. Melodinë dhe populizmi s'ka. Apo mos ndoshta edhe teksti Zhuriana Urganxhi. Po patjetër poezia. E vetme grua mos gaboj në atë kohë që shkruan të shumë bukur dhe shumë autor të tjerë që mund të më ndihmoni t'i kujtojmë pak bashkë, Jorgo Papingji. Po. Alqi Boshnjaku. I madhi Alqi Boshnjaku. Ndërkohë në atë kohë dolën edhe grupet. Teodor Keko. Sigurisht i madhi Keko, i madhi Keko. Per... Ndërkohë grupet, Keli ti ke për pjesë në grupin e Spirit Voice në momentin që sa po doli kënga, mos gaboj si titulloj? Forestrada. Forestrada, bëri namin. Më ndjekë akoma e dalja nga deti. Dhe ndërkohë jemi shumë, në këto kohë është diskutuar, është rikthyer prapë në vëmendje kënga Forestrada për arsye sepse kanë akuzuar Dua Lipën, e cila ka marrë motivet e këngës tuaj. Do të flasësh pak për grupin e para njëherë për grupin Spirit Voice të asaj kohe dhe e dyta për këto akuza që janë drejtuar Dua Lipës. Grupi Spirit Voice, okay, ka pas atë kohën e vet atëherë kur doli komplet ndryshe. Një saksofonist atje që bëri çudin aty në mesazh. Çudin doli nga deti edhe sot e kësaj dite un kam bërë gjëra pafund, gjëra të mira prapa ai që ka dalë nga deti. Okej. Ishte koha, momenti i ndodhur ngelet në mëngjes. Një televizion kishim atë. Apo flasim për muzikën e vjetër. Sa muzika sot? Shumë. Pa, vazhdojmë dhe flasim për atë. Përpunohet ajo, këndojmë atë. Un mbaj mend ç'kemi hequr për gjetur një saks që të dilte nga deti. Se ky gjallë boca e merrte saksin të mëdhën të fustët. Keli ke qenë shkasi saksin atë të mëdhën të saksin. Po ndërko, ajo dalja jote nga deti ka çuditur një Shqipëri të tërë. Po, po kemi heqë pikën e zemrës nga gjithë. Nuk po e gjenim gjikundi. Ashtu, ha? Mësë fundi e gjetëm. Kush e solli atë saks? Ai ka qenë një histori në vete. Edhe vetë Osman Mule nuk e di që i kemi marrë saksin dhe a kemi fut në detë. Bata Osman, bata Osman! Saksi yt ka përfunduar në detë, pra ndaj të regjistrimi fundit nuk t'ingëllon të mirë. Ka qenë interesantë se mas si ne bëm këtë puqin që e morëm, edhe nuk ka kemi thënë. Mas sa kohë është që takoj Osmanim thotë, ore, po nuk e marrë vesh të instrumentin, pëse më djerë rërë, edhe leshterik, që ka ndodhë me këtë? Se kë... Ishte po... Do t'ju kishtë tërkohë. Ti thua e të më të bukërën që më basi kishtë djerë rërë dhe leshterik, e kishtë e pas trukë shu, po më tingë loka më lezeqëm të shikë. Po, ishte po të nujnë e kryp. Po më tingë loka më lezeqëm për basë. Do të qëndrojnë pak të Spirit Voice, Keli, nami në atë kohë, në atë periudë. Po, e vërtet, nami ka qenë. Një dashuri e madhe për gjitha këngët që ju publikuat. Në atë kohë... Sa këngë me Spirit Voice? Po më kanë qenë rreth 10-12 këngë. 10-12 këngë. 12 këngë që u bën, do më thënë që u bën të mira. Që u bën këngë të mira. Ku janë sot vajzat, përveç Sonit që vazhdon ende karrierën, Elia është martuar, është bërë në mbretëresh. Dorina është në Amerikë. Dorina është në Amerikë, po? Herë pasere e rikthehet muzikës. Angelina... Zvicra në Francë. Nuk e jap të edhi, unë i disham. Angelina ka ndërtuar familjen e saj, nuk meret më me muzikën? Jo, absolutisht, nuk meret më me muzikë, vetëm Soni, Dorina që janë akoma... Ndërkohë, shpetë e shpetë, të cekim pak të akuzën që... Kanë bërë në një farë mënyre që Dua Lipa... Akuze, këto tani janë rritët sociale që e bëjnë këto, por në mendimin... Nuk të gjanë se mua më gjanë. Në mendimin tim, shiko, po nuk quhet... Po s'tuaj muzika 7 nota, Keli të lutem. Shiko, jo, nuk po them që ka 7 nota, po
në i motiv të këtu, pasaj kënga nuk meret, tjeshtë është një fragment, kënga meret në total. Tani të ngresh ma kuzët që Dua Lipa, ose kompozitori Dua Lipa, s'ka marrë... Po pse, nuk mund të ndodhë kjo gjë? Se besaj. Landi, mund të ndodhë kjo gjë? Mund të ndodhë. Mund të ndodhë. Do më thënë, Fërës të rata kacë shumë vitët si këngë edhe nuk mendojnë që sështë... Pikërisht, sepse disa kompozitorë mendojnë që nuk do të kapi së është arruar... Kush, kompozitor shqiptar? Jo, edhe për... Dua Lipa punoj me shumë kompozitorë. Dhe vetë nga që ajo është me prerardhje shqiptare, mund të japi një indicie që Dua Lipa mund t'i ketë thënë në kompozitor të vetë shiko. Që shiko një qita grupi spirituali. Po pse, Keli, pse nuk nalë të ndërrojmë pak që dhe kompozitori Dua Lipës mund të marri motivet e një këngë që ka qënë shumë e sukseshme në Shqipëri. Pse na e prish këtë ndër? Da jam të që mos ndërrosh. Qëpar po thoi Alban? Diçka, me që jemi ke kjo temë, do më thënë që u folë para ca kohë, shma si u bë koncerti. Po, e kishte postuar vetë Soni Malaj në profilin e saj në Instagram. Soni e ka postuar. Po, e kishte postuar vetë Soni Malaj, po. Kurse, doli një fjalë për këtë këngëtarin grek që u bë tash në Air Albania. Po. Doli që, thelëna me njësis kënga, ishte një këngë që ka të qenë ke anketa muzikore në vitin 1986. E kënduar nga? Këngë e Spartak Tilit, nuk më kujtohet emri këngëtar. O, sa kisha pa e dëgjuar. Këngë e Spartak Tilit. Saga po? Jo, thelëna me njësis. Thelëna me njësis nëse nuk e themi gabim. Dhe në qovë se e kërkon. Dhe kjo është kolon zanore e këti... E kam në telefon, nuk më bënd të ashtu, e kam në telefon. Dhe ishte komplet refreni, nga fillimi, deri në fund. Më bënd abi. Thelëna me njësis. E kam këtu, do të t'i gjojmë basë emisionit, së të për e tik nuk mund të hapë telefonit. Mund të ketë edhe në eloj lidhe, se s'ka... Jo, këtë të digjosh, është fillim, mbarim, refreni, edhe mbyllja. Ka dhe koqidenca. Ka dhe koqidenca, nuk... A mund të jemi dhe këtë në Alban që po të dëgjosh muzikën e filmave shqiptar, një pjesë e tyre kanë indicje të muzikës ruse. Muzikën e filmave shqiptar, mos na e prek fare, se kemi të mërë. Sepse, një sekund, muzika ruse është shumë e mirë. Kemi autor shumë e mirë. Në atë periudhë, por, këta që u shkolluan, u diplomuan, dhe erdhen nga Polonia, nga Çekia, nga Rusia, a nuk patën këto ndikim dhe sotën këtë frymën e lindjes në muzikën e filmeve shqiptar? Jam shumë dakord, Landi, me këtë pjesën. Atë e njëta kjo vend për Spartakun. Mentor Gjemali, për shembull, edhe sot e kësaj dite ka në Balçoj Teatr, ka fotografinë e tij, si zë i rrallë, bas, domethënë. Edhe shumë të tjerë, domethënë që kanë ardhur nga shkollat ruse. Normal aty, po të shikosh për të mbyjë të jap një rast, Karnavalet e Korçës. Dgjoj kolonën zanore, të komplet aty të filmi që nuk mund ta quaj film, po ai është më tepër është musical. Në gjuhën del musical. Po të shikosh, komplet nga fillimi deri në fund, janë motivet brenda. Pa çka që i madhi Avni Mula është përpjekur, jo është përpjekur, po kishte bër, ka punuar domethënë edhe mbi tabanin e muzikës popullore shqiptare, sidomos të asaj zone, dhe ai është përshtatur të asaj zone. Por kesh mbaruar shkollën atje dhe mos kesh ato ngjyra në sa i përket punës që bën është tashmë. Ndërkohë do t'i kujtojmë pak këngët e liçenit, ka qenë një këngë mos gaboj Angela, e cila në atë kohë nuk tolerohej të këndohej në për festa sepse quhej e ndaluar, ë? Keli, unë kam arritur atë kohë, nuk e kam arritur. Jo, unë kam të dëgjuar nga këngëtarët më mbrapa, nga Lir Ibrahimi. Nga, po sigurisht, po e kanë kënduar edhe Sandër Gjoka, edhe Durja. Ajo është prezente edhe sot në tavolinat kur ulen që ulen me kitarë e tjerë, kjo është një nga këngët e para që kjo një, Ana, dy. Po, Ana, kam pasdash një, apo kjo është Angela. Angela. Kam pasdash një grua 30 vjeqe më dronte dhe e doja si i si i marë. E di, Teuta? Po, ajo grua e 30 vjeqe dhe mund ka qene martuar dhe dëshuron dhe një dashki të ndonë dhe keli. Ska të bëj, ja, ta ndi, ta di gjojmë njerë. Kam pasdash një vajzon 30 vjeqe. E doja dhe më donte, po si e ma. Kishte zënë e saj nuanca faminore. Po aj, po minë teksi. Pasaj, se ish martuar dhe kish një vajz. Ti e paske t'jallu në vajz. O, Angela. Kjo është. O, Angela. O, Angela. Kjo është.
Asa këngë të bukur, apo flisim pak më parë, më fal, po Alban. Mbaj mend që kam është diskutuar kjo këngë e Angelës me Redon Makashin. Po. Kemi qelluar një herë bashkë në një fest, që na kishim ftuar Redonin, unë isha i ftuar domethënë dhe qelluam që kënduam bashkë. E këndoi Angelën. Edhe i thashun, "S'keni këngë tjetër?" I thashun, "S'ke gjithë ato këngë." Sa herë ka mungur dru për këtë këngë, vlla nga liçi. Domethënë pak do ta këndoj tani që mund të ftuar trokasin. Lën trava aty. Do të më gjuaj. Redon, Redon të më ndihesh Redon, po kjo është e saktë. Keli folën pak. Opa. Një gotë roze nga Land Kadëmi. Faleminderit shumë, e pa dorën e mbarë. Po gjithmonë ti do të ishte ai gjëma. I dyti, po do hedhësh bakshish tani që e the. Do na kam pai, nuk kam pai. Bakshish do ta bësh me një këngë tjetër. Keli, po flisim pak për muzikën e Luan Zhegut pak më parë. Do të shtonim diçka për muzikën e këtij kolosi të skenës shqiptare dhe të shumë të tjerëve. Shiko, nga njëherë mua më duket vetja shumë i vogël për të folur për artin e Luanit. Duke pas parasysh që se janë dhe këto afrimitetet njerëzore. Dhe le ta themi këtë, Keli, që ka qenë shumë stoik, po ndërkohë në të njëjtën kohë dhe shumë modern. Për këtë anën e të shprehur të emocionale, pastaj unë nuk kam qenë e paragjykues, gjithmonë më ka pas pëlqyer ai pozicioni dhe nuk e di pse ka ndënjë gjithmonë saturën atij dhe fakti që ai sot diskutohet si një artisti tillë, me saturën e vetë, me ato vokalin e vetë, me gjithë ato parametrat e energjisë pozitive si njëri, më thonë e bëjnë Luanin sot ai që kanë gjeru. Në televizion, pastaj jo u fitua. Përse nuk edhe nuk i lejonin televizionin, në skenë. Jo, jo, apo jo, Luani nuk mendoj që ka qenë të kjo pjesa. Po Luani s'lëvizte dhe këtë kishte lindur në dymishin, ma merë mëndja. Edhe, më falë, atë e nuk i lejonin, po sot. Po tani ajo fitohet. U impostua Luani. Luani ka pasur në tipologji dhe në karakter se ka thënë. Ai ashtu njihet, ashtu është prezantuar. E ka thënë në intervista, unë përqendrohesha shumë në vokal, thoshte kur këndoja dhe kolegët e vet e kanë quajtur Luanin Frank Sinatra në Shqipëri. Zëja është zakonisht. Mu kupton? Frank Sinatra në Shqipëri. Sigurisht. Tani do doja të dija, Alban, çfarë i mungon sot muzikës shqiptare? Nëse do ta krahasojmë me muzikën e viteve 80-90. Të them të drejtën, muzikës shqiptare sot, për mendimin tim, i mungon ajo që është më kryesorja. Njerëzit që të luajnë live. Pse? Ka hyrë shumë elektronika. Dhe unë shikoj, sot e s'ka ditë jam në më thënë, në linjë, punoj pianovarin, shikoj që janë të gjithë janë ngullur në bas një rritë mashine, në bas një tastiere, dhe në bas e se tastiere, po fillojnë dhe përkëndojnë. Qartë. Do më thëmë, jo se nuk ka instrumentist, po, ndoshta është edhe tregu i tillë që nuk afron, do të ti mbledhi bashkë ato instrumentist dhe ti bëj... Për shemë unë Landi do ishte i lumtur dhe i gëzuar të kishte një orkesë band me 11 veta. Sa unë mendoj... Ti ishin tungjet, ti ishin... Ti ishin... Unë nuk arroj një fjalë, më fal, nuk arroj një fjalë të Sandrit, ka qenë bashkë me Enorin dhe me Adhurin Demirin në një kafe, do më thëmë. Ore, si ka mundësi që ka qenë muzika, ore, ka qenë koha e Ryllit dhe e Telit. Po, qarë, ishte melodia, ishte i gjithë pasioni. Atëherë është bërë, ata që bënin muzikë, edhe grupet e reja, edhe artistët e rinjë pak më vonë, s'kishin interesa, nuk ishin financat në mes. Ishte vetëm pasioni, talenti, dashuria, energia, të shpirtin që a i kishte, ti e ndjeje ta trasfetonte. Ti këtë njëtin emocion, unë baj mëndë se të paktën për karaoke të Tiranës, deri sa unë byllën, i di me pëllëmbë, kam pas dhe fansat e mi, shumë nuk e kanë ditë kur ku kam punu. Ndaj e sot në këtë panelë, të uka. Nuk e kanë ditë njërzit kur se ku kam punu, janë habit. Unë kam ftesa pa fund, për dasma, me ndojnë që jam këngëtare akoma. E, kupton tani? Do me thënë, ne kemi bërë humor të avoglinave, kemi bërë humor, se më kanë shkrujt, e ke datën 13 qeshorë të lirë, se janë falë si jote dhe martoj djalin, i kam thënë, unë janë, kam qëmimet pa përbalushme, më rëndesë vidot. Të uta, do japim numërin tënë të kontaktit, fillosh dasa në basë kësaj kontatet një gotë rëzë. Doja të thoja rëzë që, sot e mendoj shpesht, si kam shkut prente, të shtun, në karaoke, këndoja dhe nuk jam rëzit. E, me zi e prisja, kisha ato këngët e mija, shqiptare, edhe pse këndoja dhe këngë tjera. Nuk më rëzit e shumë, sa të janë këngë shumë bukra, kishin emocion, kishin djenë, kishin... Më ngonë energjia, ndo është ta e njërë, nuk po themi këtë gjitha, po në përgjithsi.
sepse prodhohen shumë. Ka shumë, ka shumë. Janë vetëm për Landi, duke qenë kemi minutat e fundit. Mba mend çfarë tha Kozeta Kurti në intervistë, që ka kaq shumë sot informacion dhe ka kaq shumë muzikë sa është shumë e vështirë ta evidentosh të bukurën sot. Më kujtoj pak Albani çështjen e rylit dhe të telit. Në atë kohë çdo gjë, edhe muzikët e filmave, nëse mbani mend, bëheshin me orkestra. Po, live. Pra, kishte gjithmonë masivitet në bërjen e një produkti. Që në momentin që edhe në festival 93-94 hyrën këto Korgix treshat, hyrën këto muzikët elektronike, që unë përsëri e quaj risi, sepse gjithmonë muzika kërkon dhe dëshiron risi, filluan gradualisht këto gjëra të skualifikohen. Edhe pra, të përqafoje pra një farë mënyrë muzika elektronike, labush, ajo, headway, this is the rhythm of the night, ne donim atë këngë. What is love? What is love? Po, duhet të sot, po ishte energji, më kishte power. Un kam një perceptim tjetër. Nëse flasim krimtari apo muzikë? Krimtari. Krimtari. Krimtari sot muzikës shqiptare i mungon muzika. Ato në shkur, i mungon melodia. Muzika se da. Por, un gjithmonë mendoj që çdo njeri ka perceptimin e vet. Dhe çdo perceptim është e bazuar në kohën ku jeton. Në momenti ku jeton dhe ka këndvështrimit e veta. Ne sot nuk mund të jemi, domethënë, në të dalë në përfundimi që nuk ka muzikë. Jo, ka ndryshuar koncepti. Edhe koha bën të veten. Absolutisht. A jemi dakord neve? Ne më përpara në shumë vite tjerët mund të kenë dakord me muzikën tonë. Mund të jenë dakord sot dhe tjerët e tjerë. Problemi është që si adaptohemi ne me tregun sot pa dalë nga vetja. Të më thënë që artistët detyrohen që të shkojnë te dasma, detyrohen etj. Dhe më thënë, ka një, për mua, ka një dizakordant. Sot, ajo që shof, është që artistët e skenës kanë zbritur në rrugë, në dasëm, dhe dasma ka hypur në skenë. Landi, mere pa kitarën, dhe unë do të them emrin e një këngëtari. Shpejt do të kujtohet kënga. Mund ta këndojmë gjithë bashkë Albanin. Keli, unë do të them emrin e këngëtarit, fillohet do ta vëllim këngën bashkë. Tonin Tërshana. Pikoj vesa e mëngjesi, dhe i dëndë, nuk e njabë një. Si të zjarë, për një qasë, sandale hapi, shoqe mojë. Më lëndë të këndohë pra. E të them një fjallë të mbëll, por ti i këmbë e shër, dhe të ndjen, por si një flutur, në përfushën tonë të gjerë. Po s'ka boj, do të vi, si fadi maji, do të qenë majtë ku të fushë, pa që të shtuvën plak të kuqe, ku të thash, do të marrë. Sigurisht do të doj, luan shë ju dhe rëndo prakashe do të mbyllin për këtu një gotë roze. Udeshëm shumë, ne të dy. Udeshëm shumë, ne të dy. E zdo më njësë, a da gjemë të bashkë. E merito, balda shuri, kur më riprangë. Bravo, Albano! Por një do shkosh dhe po të mos di, se goa mua më kërkojnë, së mund të guptosh një da shurinë. Vështë në qytetet me në honë, një kush më tha se ti do drisht, së më zuri gjumi dhe li vohonë, i dhe qytetit lam të mire, më prit më the në telefonë. Alo, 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 ty të dëgjoja, zë zëri të në të ndro, unë prane doja, se pëshe halu të rrit, dhe në qasë të tash të dua, dhe këndo të gjdo një i. Alo, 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 ty të gjithë. Kjo pra është të parë. Kjera. Keli, kjo është të në Akademin Arte. Kjo, liceun artistik. Të qasë të duke, dhe qarë dhe, dhe si një flutu. Ajo bravo në preni. Se do t'i them asaj, të dua t'i moj vaj. Se do t'i them asaj, të dua t'i moj vaj. Se do t'i them asaj. Falenderoj Kelin, falenderoj Landin, falenderoj Teutën, Albanin.
Sigurisht, dëgjoni muzikë shqiptare, çdo nostalgji ka kohën e tyre, kështu që është mirë të ndjejmë gjithmonë pak nostalgji. Kalofshi bukur e dini gjithmonë, ju kam zemër. Ty moj vaj.